spielt die da? Ein Million? Ja, ja, jo. Schaffen wir den. Falls du hast, Kilja Karota, ne? Karota, Nero Juice. Kilja. So, dir, schon Nero Juice. Schau mal, wo. E patligjona me? Patligjona t'i ki 2 euro me gojbe. Sa lir, e... Rushi, rush për marim. E kilja rushi, ca? Rushi 1 euro kilja. 1 euro? Po. A një apna që 2 kila të bardh vetëm? Bardh, po. Bishin mame. Sa lir, shumë. Bish pak. A është janë, me? A bërë mikrofoni? Po, valla, si rushi janë, me. Mashallah, mashallah. Shajam. A të mbojnë pak? Pak, po, vëlla. Në gjithë këtë pak më të bordë. Bordë që? Më të bordë, s'pak u shkën mu. Shpak? Që kam të mirë është? Të, një kilë, si mi pas motë. Ani, dytë fash, po nejse, hajtë. Jo, jo, njëllet. Hajtë se mirë është, hajtë në dhejë. Zotë i tatë bërëqet? Dite në mirë! Dite në mirë! Ej! Pa! Ajde bërë! Shako ka për shka saki kilën? Një euro kilën! E me gajbe kilën e? Po, me gajbe sot bjen e masim. Sa ma bo? Qila ka shtajt ju katëra? Sa ma bo me motë, qëto është? U specat ka saj ki? Kush? Speca? Speca dhe ki 3 euro thesit. Ka i gari ka bëna? Qila gjithë ka 1 euro ti 3 euro? Me thes. Kute me thes? Ata të vëgjit, ka matu mlaj, jënë matu, jënë toze. Sa ki qilin e pat ligjërave? Po? Pat ligjëra. Pat ligjëra? Ha, pat ligjëra? Po? 2 euro gajbje. Gajbje? Po. A ma le një euro gjys? Ja, nuk kom. Hajde mo! Mo të se s'kom parë vish një euro gjys e kina për tushi që kina mi bu tushi da. Për di kina ma shpecat kryt? Nuk bën. Sa dush këqyrë. 2 euro në tashme ja pa mi. Ha? 2 euro. Po del le ma një euro gjys gajbje që tashme së ma sishtë. Jo, jo. Urna? Jo bre. Jo se nuk kom e sot. Ski e sa? Jo, bre. A pila që atë pat ligjën? Mosë së përta, ha. Pat ligjërin. Ej, po pra një euro qarë dhejtë, ko me lima. Hajtë dhe ta marrë tash gajbicën mrapë një... Ja, a je ka mërë vesh pra, e ka du më bërë nërvoz dhe që që puna. Hajtë për pocë, hajtë, hajtë e të për pocë, dy euro në tash mja, pa ma këto. Jo? Jo. Më mërë katë të marrë.